Në dhomat e specializuara në Hag vazhdoi procesi gjyqësor ndaj shpjestarit të UQK-s Salih Mustafa. Dëshminë e tij për orë të tëra e dha dëshmitari i tretë, i cili akuzoi Mustafën se ishte komandant i njësisë BIA që e ka torturuar gjatë kohës së luftës. Sipas dëshmitarit të mbrojtur, ai u tortura edhe pse u paraqit për të kontribuar si pjesëtar i UQK-s. I emocionuar u shfaq në dhomat e specializuara dëshmitari i tretë ndaj Salih Mustafës. E gjithë seancën, vet Mustafa po e përcilte nga distanca. Dëshmitari radhës para trupit gjykues tregoi se si në kohën e luftës kishte shkuar për t'ju bashkuar UQK-s. Pas disa ditësh qëndrimi në një kamp, ku kreu stërvitje në fshatin Mramor afër Prishtinës, dëshmitari pretendon se u morë me dhun nga njësit i BIA që u dhiqej nga Salih Mustafa. Kërëm qënë brenda në ndërtese, aty i shkon një komandant i tyve, edhe i shkon ullë, shtu përbol, edhe në tha, kush je i tregua, tha, për çka të orë këtu, si e kuptove që ishte Cali ky komandant? Po mas ne e kom kuptu kushtë edhe të indrequ komandant Cali. Dëshmitari thot se në Zlash përjetoi tortura. A i përmendi me emra dhe nofka ushtarët e tirë që si pas ti e keq trajtuan. A kam gjik me qiri, kështu, ta moqin qiri shpin, ndjekshin, vlaj tërture, me rrym, ta në posh një farë, si ku ti, me rrym, të lidhë që më kam. Mune lipa ndë uj, ndë ushtarë pina, edhe më rrenë, e më shtrejnë për toke, edhe ma thonë të më rinun, ta që uj. A na tregon, si ju liruan? Jo, me pita. Këtë dhime, thash, ma në të regu pëse më këni mbajt e shash që tu, sa, e ki sa, baba, sa, ki të kështë të dhe vazhdo e sa, më se zga pa shumë. Dëshmitari tretë, dëshmine vazhdojnë edhe në ditët e ardhshme, ku pritet të merret në pyetje edhe nga avokati Salih Mustafës dhe trupi gjykues.